Ek sit net in kan woon, ga dan weet, dan gaan skort ek skort sy weer by en dan weet ek. Ek ook op marinerie te duur word. Hier in jaren, in stikte in bestoen jaren, ik ook op wat dieter. Je pa... Ik ook aan het omgeet gekregen. Si. Nier niet pa, ja mooi, het is zo dat... Ik bevond niet meer hoe wat te duur wordt. Want dan kan dan weer de fix zijn met Johnny. Recuperimi, kda nog reden, zeg dat nog iemand zei dat je moet reden, maar pat pakt een prothese. Prothese die dat kost ooit, toen schip niet nog al. Jam drejtu instituciore vesh, në dhënë, dhe sa vite që jam këtë gjenje, kam që letra, ka 2-3 herë, presidens, kryeministris, nuk ka rëndësi që pa që vetë këngen. Mirësi ishte të shnetsis, mi por nuk me këtu përgjigje. Ose, veshën që më këtu përgjigje, si thëmë fjallë, sa me hekë qafet, ma mirë Shqipë. Sës, nuk e dipse. Kam shku dhe në përshëqata, ku kam ditë që ka, të më kanë gjimë kërë në atresu me që të shu. Po, për përgjigje negative, se është një shumë që për mua shumë e madhe, po në është edhe për ta. Kurse përse për këtë kurse, vese, ose si një mund, unë nuk mund bëgjas asistent vetë. Se njëri është dhe gjohet për me durë. Êshtë të vetë një bëvaj juaj që është gjëndër? Në këtë situatë pështirë? Po, babë në kemë 78 vjeç, a i të fillë të gjahë mua vogër, të gjahë mua mala, mi plecën të në kërkesat. I gotu, i lëarja, shlëarja, tualeti, gjithë shë. A që vetë edhe në matë edhe në blanë, se në zblohëm, edhe ku zblohëm, për shumë se robë i lëvisë në gjumë, që ma rishemu, e nuk kam si mblohëm. Unë edhe një vetin si t'lidhën. Êshtë një situatë që nështë se kur ishtë nështë shumë gjënë ne i marrën si t'mirë qenë. Mi pa kur në mëngën të isha atër e kuptojë më rëndësin e qenë ishtë nështë e që qenë të komplet si njëri. Më kam me duhur në regullë. Kuptan? Êshtë isha që duhet me kënë robë i fort, me përbalu këta gjëna. Një vend që jena që nuk përgjigjet shteti, nuk përgjigjet institucionet, spitalet. Shpesa që t'ket njështë mirë që të ndëgjoj një këtë thirje, sa t'ket mundësi. Cilë është apeli që i bërë sot njërës? Dëshira me është me pas protezat, me marrë këtu i vetë, me hangrë vetë. Në thënë gjanët ma elementare që për shumë këndë jam të mërqenë, mi ba vetë. Me sa di unë ta që kam pytë, me asë mundësi sa kam pas vetë, në dy proteza kushtojnë të 200.000 euro. Me këtë pensën që i marron, ta nuk më lëllën edhe 50 vjetë dhe 60 vjetë masit desëm. Sigur unë bëmë edhe 100 vjetë. Shteti nuk absolutisht për kështë stresin, më thënë që janë të gjimtu më punë, janë karoca, marrë manë që nuk... është kretë indiferent. Ko kënë, është, për isho edhe nuk ko me kënë ma. Shpresaj.